Florinda dhe Ndrek Gjergji, bashortët e jetës dhe skenës. Ndrek dhe Florinda Gjergji, virtuozët e njohur të muzikës shkodrane, e të lindur nga mirëditat krishterëve katolike e burrave besnike Trima, një simbol i interpretimit të këngës qytetare popullore. Me motivin e dashurisë, Ndrek Gjergji interpretoi gjithnjë pranë zonjës së tij Florindës në duetet më të njohura për publikun. Midis ballit në një pikë, Marshalla Bukurisate, Jep Mamollën, Mor Bari, Kur të jemi bashkë ne të dy. Për 50 vite, duke dashuruar emocionet e skenës së bashku. Çifti Gjergji, mos u plak shikur. Kjo ishte urata kalimtarëve të cilët nuk ndodhte që t'i shihnin një herë të ndarë. Njerëzit ishin mësuar t'i shihnin të pandar, figura e tyre ishte njësuar në një tablo të vetme. Florinda mbeti si një ndër figurat më të njohura më të vjetra shkodrane. Ajo ndoroi jetë në moshën 82 vjeçare në dhjetorin e para 10 viteve, duke heshtur shunë të vetme në mënyrë freskinë e zërit saj. Lirika dhe arti kanë këndin e veçantë posaçërisht për kultivuesit e tij të lirikës. E konsideruar si mrika e paharruar, sopranoja dhe jo vetëm, artisti e merituar, varfëroi disi muzikën shqiptare në tërsi si dhe atë shkodranën në veçanti me ikjen e saj. Deputimin e parë në skenë, ajo e provoi në moshën 18 vjeçare, teksa më vonë hymni shkodran, vijoi të ndiqte karrierën dhe gjurmët e të mallës Marie Kraja. Rastësia duket se na ka përpjekur këto dy zyra së bashku, e unë i mora timbrin rrëfente Gjergji. Ama dhe repertori ishte në të njëjtat gjurmë me plot këngë të dashura për publikun. E madhja Florindë njohu kulmin e saj në majet e skenave shqiptare më shumë se një herë të vetme. Të rrëfesh për momentin më të veçantë bëhet pak e vështirë, duke qenë se nuk zgjidh dot midis koncerteve, shfaqeve operistike apo atyre simfonike, ose ndoshta duhet të përmend turnetë realizuara në botë jashtë kufive shqiptare. Ndoshta ato japin një vull më të dukshme karrierës së saj. Kur në intervista pyesnin Florindën për të përshkruar vetveten, ajo shprehej: "Jam një njerëz që mësoj shpejt dhe nuk harroj kurrë." E papërtueshme për të kënduar, Florinda identifikohet me kompozimin e Prenkjakoves Margjiro, e teksa flet për muzikën, ajo thotë që u plak më të dhe s'do lëshon të kaçkollaja të skenë. Përveç zërit, e veçanta e Gjergjit në skenë ishte prezantimi për krahbashortit Ndrek. Duke ndihmuar njëri tjetrin, një simbioz perfekte me këngëtarin e elitave qytetare të Shkodrës, ndër më virtuozët e jareve, Ndrek Gjergji me bashortin e tij, para se të ndahej nga ky jetë, kishin vendosur që veçanërisht për miqtë e tyre dhe jo për treg, e theksonin mjaft këtë detaj, të përgatisnin një CD me këngët e repertorit të tyre. Kujtimet e Florindës në Radio Shkodra. Pas ardhjes në Shkodër vendoset si daktilografiste në komunitetin ekzekutiv. Më vonë, atë e dërgoi në Radio Shkodra. Drejtorin e Radio Shkodrës dikush e kishte lajmëruar se unë kisha zë të bukur, kujton Florinda në tregimin e saj. Prandaj, ai më rekomendoi tek drejtuesi i grupit të orkestrinës moderne Ndos Shllaku për të bërë një provë. Kjo provë do të ishte për mua edhe fillimi i një pune të gjatë e të pa fund në zhanrin e muzikës. Vlen për të përmendur dhe bashkëpunime që realizoi Florinda, sepse realisht, me të drejt, arriti një sukses të jashtëzakonshëm, sepse kishte edhe shumë kompozitor që vrapuan që të shkruen për zërin e saj, si Tunin Harapi, romancen e Kroni, Tunin Rota, Leonardeda, Zydi Barbulushi e tjerë. Emri i vërtet i Florindës ishte përhapur në mbar Shqipërinë, dhe këngët e kënduara nga ajo dëgjoheshin më ëndje nga dëgjuesit e Radio Tiranës dhe të Radio Shkodrës. Të tjera ishin Kur e merr bulirën, Çike bukur të Prenkjakoves, Jeli not të Ramadan Sokolit, Marshalla Bukurisate Palukurtit e plot këngë të tjera. Është për t'u theksuar fakti se Florindën gjatë gjithë kohës në radhë parë e ndihmuan edhe udhëheqësi artistik i shtëpisë së kulturës Prenkjakova dhe koncertës maestri John Saraci, i cili jo vetëm e shoqëronte, por edhe e këshidhonte ose i rekomendonte repertor operistik e artistik nga kompozitor të njohur botror. Florinda këndoi në ndrejtimin e shumë dirigjentëve të njohur si Prenkjakova, John Capedani, Tish Daija, Nazmi Lishi, Luan Borova e tjerë. Jeta e gjatë artistike i dha asaj mundësinë që të punonte e të njihej me muzikantët më të mirë të vendit. Nuk rrim dot pa përmendur në vitin 1958, kur Florinda emerohej si profesioniste në estradën e qytetit Shkodrës. Gjatë kësaj periudhe realizon dy operetat e Mark Kaftallit, Drit ku do drit dhe Dit gëzuara,
në rolet e lules dhe tanës, si dhe operën Celula e kuqe e Gjon Kapedanit në rolin e nënës, Florinda, për aktivitetet e saj të gjata dhe shkëlqyeshme, është dekoruar me medalje të punës dhe urdrin e klasit të dytë të punës, urdrin e klasit të dytë të nëjën frashrit dhe të klasit të parë dhe titullin e lartë artiste e merituar.